Një faktor shumë i rëndësishëm për me qenë familia e qetë dhe rahatshme është përzgjedhja e duhur e bashkëshortit respektivisht bashkëshortës. Faktori rëndësishëm, nesër t'i djali ri do në mu martu, do të bosh prind. Pejgamberi alayhis salam na ka sjell një manual, ka një manual. Cila është gruaja ideale dhe cili është burri ideal? Nuk është tani momenti këtu në me sfigu krejt këtë manual, po po e përmendi vetëm një faktor, një element që pjesë e këtij manuali. Shiçani sa bukur na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Gruaja ideale, pejgamberi alayhis salam hadithin e Imam Muslimit se transmeton Abu Huraira thotë: femrën e martojnë katër gjëra. E marton bukuria e saj, e marton pasuria e saj, e marton edukata morali dhe familja e saj, si dhe feja e saj. Vazhdojnë i dashuri ynë sallallahu alaihi wasallam, thot, shiqoni këto dy të fundit, se ai i cili e bën për zgjedhjen e këtyre dy të fundit, asnjëherë nuk do të jetë i penduar. Femrën e martojnë katër gjana, bukuria dhe pasuria. Po pejgamberi tha këto dy, jo të kufizohemi të këto dyja. Në qënë njërzit janë të lirë. Madje, çdo kush ka dëshirë me pas bashkëshortën dhe shokun e jetës të bukur. Rregull është kjo. Edhe ana sjelltas, edhe gruaja ka qef me pas burrin të hishëm. Mirë po pejgamberi alayhis salam tha, ai i cili e shëqan, ai i cili e shëqan dhe e ka standard kriter, edukatën, moralin dhe prejardhin e familjes asaj vajze që ti do ta bësh bashkëshortë dhe nënën e fëmijëve tu, dhe e shëqan fejnë e saj, a ka fejnë, nuk pendosh, nuk i bjen pishman. Këto dy të parat jon të momentit. Bukuria tani është, po për një moment mund të ikë. Allah na rujt në i smundje, në i aksident, ku ta dihune ikë. Ani pse ne sot jetojmë, unë kam me kamera, ka pak do golla shpejt pe i qoshit me lëzhu kështu, sot jetojmë kohën e anë botës vizuele. Bota vizuele në ka botë jetojmë në botë ireale. Se jetojmë në përmjet efekteve të teknologjisë moderne, ku vajza apo djali e qëtë vetën në ato efektet e teknologjisë dhe do këtë fortihishëm. Kur ta shë live dhe drejt për drejt, bën quda ke që kjo, që kjo. Shruatin se. Se bota i reale i ka bo njerëzit mu mashtru, mbas asaj që është vizuale, e ka aty efektin telefoni sa ma i mirë, sa ma e qëtë, Allah, Allah, që shë qëtë, e kur eshe, ose edhe grimi sot që përdoret, këtë nuk o tema. Po edhe pasuria, pasuria është e momentit, për një moment e ke pasurim, për një moment gjendja materiale mund të ndryshon, po morali, edukata, familia, vajza që vjen pej shpis që duhet, prej familjës mirë, këto jonë të përhershme, këto nuk jonë vlerat të momentit, po ashtu dhe feja. Dhe si ku një djali ri të ketë këto kritere, dhe të respekton këtë manuel të dashurit tonë sallallahu alaihi wasallam, atëhere a priori, parimisht këtë do të jetë i lumtur në jetë, këtë do të ketë jetë plot harmoni, edhe fëmijët të cilët Allahu do t'i falë dhe do të vinë pe këtën e dy prindërve shëmbullor, do t'jenë ata të cilët edukohen edhe rriten në këtë frymë. Po nëse nuk e ke këtë përzgjedhje, atëherë vetëm bënë presjen e çka vjen mas presjes, veç Allahu i madhe din çka vjen. Buri ideal, ku do të me jetë vajzen? Kanë me bo dhondër. Mesele e madhe shumë rëndësi. Allah mu nuk më ka falë vajza. Se kom pas fatin Allah me më falë vajza. Nuk jom konë fatlum. Atyre që Allah u ka falë vajza, ja, leta din janë fatluma. Si të mas ataj që kanë dyje, trije. Se nëse i edukojnë e i rritin, ato vajza do t'jenë penges për prindrit e tyre nesër në zjarin e gjehnemit. Luma ata që i kanë ato vajza, ama që i rritin i edukojnë e kujdesen. Pejgamberi alayhis salam i përcaktoi kriteret
kush duhet të jetë buri ideal? Tha pejgamberi alayhisalam hadithin e vërtet që transmeton Imam Tirmidhiu. Tha nëse vjen edhe talip vajzën dikush i cili e ka moralin dhe edukaten, familjen, temelin, edhe ka fe, jepja vajzën. Vetëm keni parasysh këto kritere, edhe mundoni me analizu sot gjendjen faktike aktuale kur ne i martojmë vajzat, cilat jonë kushtet që i bojmë për zgjedhjen. Qika filonit tha, po falke me djalin e filonit, hajde, kush ka fratë? Për s'po moj me ditë bashkë kush jonë, po, aj babave ti kësh punë të mire, kësh pare, kësh, aj djali pe kraj ke një kërtë mirë, e këshin edhe i banesë në Prishtine, e këshin edhe i shpinë rrugove, këshin nulqine, që? Po kone ka babë, kone ka nonë, e dini që i pleçtonë, aj, hos, le, ti pleçton, ola i lesta, ku do më nakfyt ashti, na i kanë martu gjyshet pa i njoft burat, po, vallaj, qashtu. Me qenë se kështu nuk të tveja, po qashtu na i kanë martu gjyshet, e vërtetu. Ama statistikat dhe ekspertiza po të regojnë se gjysheve tona nuk ju ka dalë keq. Unë tani s'po bëjë thirje me i martu vajzat në natë fonë, pa vullnetin e tërë, se feja nuk të tashtu. Ama thëshin pleçton, do të me këshur ka i ka dajt, djali, edhe vajza, dajt. Se jonë gjenet, o djenë. Nuk mundur që ti me thonë, gene janë ato, gene, gjene, shkenca të gënë sa ato, ta shikohen. Nuk hajgare ke punë, ja ko marë filoni, qikën ama, s'ka gajlune, qikën ja ko marë ama. Pa qika, pa gjakin e babe se ka, pa dhe të nane se ka, pa dhe daje se ka. Ato janë gene, kupta, kupta. E tani ti pibjen pishman, po vonë mas 20 vjetëve, vonë ata shë, problemat ashtë mas 20 vjetëve, me dashti mu këthyn, fillim, zarari jo i madhe, shumë zarari i madhe. Po këshyre në fillim këtë punë,